Tirana është qyteti ku shumica e studentëve preferojnë të bëjnë jetën universitare. Rezidenca studentore numër 1, ose si njihet ndryshe edhe qytet studenti, është më e madhja me një hapësirë akomoduese prej 6000 të rinj. Por studentët thonë se përballen me mungesën e kushteve në pergodinat ku jetojnë. Si janë kushtet në konvikte? Skandaloze. Sa veta jeni? 3 veta. Sa pagoni në muaj? 25.000 lekë. Si është orari në ujin e dusheve? Tani kam përcaktuar një orar që duhet të jetë 1 deri në 2 dhe 2 deri në 10 të darkës, po nuk është se çdo ditë zbatohet. Është mirë, jo po mirë. Fillimisht në banjë, sepse janë këto, si i thon, akoma banjë turk. Një tjetër problem është edhe hapësira në dhoma, në të cilat akomodohen 3 ose edhe 4 student. Sa veta jeni në dhomë? 3. A është hapësirë mjaftueshme? Është pak e vogël, domethënë. Po prap. Më mirë se për jashtë ajo. Më të shumtat e konvikt janë dhoma 3 ose 4. Ndërkohë autoriteti shëndetësor rajonal i Tiranës thekson se problem betet sistemi i ngrojes si në rezidenca studentore të Universiteti i Mjekësisë, ashtu dhe në ato të qytetit studenti. Në rezidenca studentore të Universitetit të Mjekësisë janë 4 godina dhe atje. Ato në përgjithësi funksionojnë mirë, ajo që vjet re, do më thënë, është sistemi ngrojës që është jashtë funksionit, po thuj se në të gjitha godinat, dhe ngroja realizohet me rezistenca, gjë që sjell edhe ngarkes në rjetë. Dhe në godinat të qytet studentit, do më thënë, sistemi ngrojës është jashtë funksionit, janë të instaluara, do më thënë, po ja jashtë funksionit, sepse janë goxha të vjetra, si godina. Dhe edhe aty ngroja realizohet me rezistenca. Sa i përket numrit të studentëve në dhoma, Gjoka shprehet se ende nuk ka një rregullore që e përcakton këtë. Janë të rregullore shumë të vjetra, por nuk ka. Kjo është domethënë që e 92-shit. Edhe si janë për rregullore të tjera dhe ne domethënë si sektor kërkojmë gjatë gjithë kohës për rregullore dhe për ligje të reja, por që nuk janë bërë akoma. Qyteti studenti është ndërtuar në vitet 60, por që atëhere ka njohur vetëm rikonstruksione të pjeshme.